Kevin Aktilla ishte një ndër personazhe që krijoi zhurmë të madhe me pjesëmarrjen e saj në Big Brother VIP dhe shkak për këto u bë një debat i krijuar me saj dhe Luizit ku përfundoi me një shuplak në fytyrë. Lidhur me këtë veprim, Kevin u përjashtua nga shtëpia më e madhe në Shqipëri. Por mesa duket inatet mes dyshes së njohur kanë marrë fund pasi mbrëmjen e djeshme. Kevina ka surprizuar Luizin dhe Kiarën duke i uruar për pritjen e ëmbël. Personazhi i njohur televiziv i ka dërguar çiftit të dashur një tuftë të bukur me lule në formylli, të shoqëruar me një kartolinë brenda së cilës shkruan: Urime për pritjen më të ëmbël mami Kiara dhe babi Lui. Bekime më të mira paçi gjithjetën nga Kevina Kthjella.